Zeqiraj thotë se shqiptarët në përgjithësi, populli i Kosovës në veçanti, ka pritur reflektimin e partive ndikuar të koalicionit në PAN. Këto subjekte politike të lindura nga mitra e përgjakur e LPK-së, me eksponentë kryesorë të saj tashmë të konfirmuar si agjentë të trefishtë, Sigurimit Sekret Shqiptar, SHIK dhe SHISH, UDB-s dhe BIA serbe, DGSE franceze pa përjashtuar shërbimet e tjera informative, zgjodhën metodën fashizoide të partizanëve të Enver Hoxhës, vrasjen e kundërshtarëve politikë, para, gjatë dhe pas luftës, për të marrë dhe mbajtur pushtetin. Përdhunueshëm e përgjakshëm madje pa zgjedhur mjetet. Krimet e eksponentëve të LPK-së së djeshme, të PAN-it të sotëm, përkatësisht të PDK, AAK, Nisma, janë faktuar nga gjykata vendore dhe ajo ndërkombëtare, por ndjekin asnjëherë dhe në asnjë rast nuk ka qenë real, meritor në raport me krimet numerike e sadiste. Janë ekzekutuar djem dhe burra atdhetarë të dëshmuar të cilët bënë paqen dhe luftën, si parti LDK dhe forca e organizuar veprimtare luftarake, qindra shtatore dhe memoriale përkujtimore të ushtarëve luftëbërës të FARK-ut të Ibrahim Rugovës, kuadro dhe veprimtarë të LDK-së, gazetarë e korrespondentë të luftës, kuadro e veprimtarë të hershëm të LPK-së, aktivistë dhe ushtarë të vijës rugoviste, janë dëshmi e krimeve makabre të bëra nga disa komandantë kundërshtarë me bandat e tyre, tha ai. Publicisti thotë ndër të tjera për Bota Sot se edhe pas një çerek shekulli, këta komandantë eksponentë të partive të PAN-it nuk ka shprehur asnjë pendesë për krimet tashmë të konfirmuara, përkundër ata synojnë rikthimin e dhunshëm në pushtet, edhe pse populli i Kosovës me votën e tij demokratike sërish i ndëshkoi, i refuzoi bindshëm. Burimet e klientelës së tyre elektorale janë rast i dyshimtë, 80,000 nëpunës shtetërorë, 30,000 anëtarë të SHIK-ut, 42,500 veteranë të rrejshëm, shto këtu edhe votat e familjarëve, farefisnore dhe të miqësisë së tyre i mbajnë brenda kuotës së pragut zgjedhor. Shikojini listat e kandidatëve për deputetë të PAN-it, sidomos brenda rreshtimit numëror 20, me krime nëpër këmbë, nuk ka ecje të shpenguar drejt progresit Europës. Njerëzit e shantazhuar me dosje aktive, obligime karshi agjencive informative të huaja armike të Kosovës, janë të rrezikshëm për vendin dhe asesi nuk duhet të ngriten në poste vendimarrëse. Kujtoni vizionarin Urtak Rugova, refuzimin e Hashimit për kryeministër apo ministër, sepse e konsideronte rrezik potencial për Kosovën, nga që e dinte ku kulloste ai. Larg qoftë marrja në koalicion të cilitdo subjekti të PAN-it, PDK, AAK, Nisma, nga Lëvizja Vetëvendosje, do të ishte nonsens i madh për Vetëvendosjen, si dhe për provokim i rëndë për popullin e Kosovës dhe shqiptarët e përbotshëm. E tritshme do të ishte sidomos për shumë qindra familje viktima të komandantëve të PAN-it me bandat e tyre vrastare, thotë ai, për analistin Zeqiraj, kushtëzimi në demokraci, në shtetin me pluralizëm partiak realisht nuk duhej të kishte. Por ajo që ka ndodhur Kosovës, përgjakja ndër shqiptare pa luftë civile, qytetare është unike dhe përtej hapësirave ballkanike, andaj duke pasur një partner të pakriminalizuar siç është LDK-ja, Albin Kurti dhe Vetëvendosje e tij duhet t'i ofrojnë bashkëqeverisjen, duke përmbushur dëshirën e shqiptarëve dhe sugjerimin e ndërkombëtarëve për ta kompozuar qeverinë në pritje. Lëvizja Vetëvendosje duhet t'i përmbahet vendimit që opozita e bashkuar e PAN-it nuk duhet lejuar të përvetësojë fitoren e saj për ta qeverisur Kosovën. Njëherësh duhet të përcaktohet prerazi për bashkëqeverisjen me LDK-n. Pa mëdyshje, kjo do të ishte qeverisja më e mirë dhe me duar të pastra. Propaganda e organizuar e Baton Haxhiut me lukuninë e tij lehelqene të argatëve të tij, po agjitojnë për të demoralizuar LDK-n, duke ia kujtuar koalicionin e qeverisë Kurti 1. Nuk ka funksionuar gjoja për fajin e Lëvizjes Vetëvendosje. Këtë çështje e kemi trajtuar dhe sqaruar deri në shterim. Koalicionin e ka prishur Thaçi me Grenell, Vuçiç, Rama, Mustafa dhe këtë e konfirmon Arben Gashi se Grenell na dha një javë afat për ta prishur koalicionin me Lëvizjen Vetëvendosje. Edhe Isa Mustafa thotë se unë e prisha koalicionin me Lëvizjen Vetëvendosje, por Isa nuk ka qenë asnjëherë anëtar i LDK-së. Ai ishte katapultuar në krye të partisë së Rugovës nga Hashimi, madje edhe ministrat kryesorë ia kishte ofruar ai, pra kjo nuk përbën asnjë pengesë për ta bërë koalicionin aktual Lëvizja Vetëvendosje, LDK, vlerëson Zeqiraj.